E bukur, kur jemi bashkë edhe ashtë ma tepër, unë thash që më fillim të emisionit, knatësi është mi pas një një tavolinë, knatësi është me diskutu me ta edhe ashtë ma tepër për gjonat bukura, që cilat fakt ju ndodhin gjatë jetës, ashtë ma tepër, flasim gjithçka jo për ndërshta për fushën, për cilësinë, për futbolin, për rivalit, për gjithçka, po është e bukur që e sonte bashkë me Zhdredhen, bashkë me Thaqen, jemi një tavolinë edhe flasim për familje. Mi se ardhët është knatësi që ju kam në studion e emisionit një kapë. Falem dhe për shtesë, mirë se që. Falem dhe për shtesë, labë. Mirë me folë pak, jashtë a futbolet, se në mësuesh me futbol. Është shumë interesant se gjithmonë, jo mësu dhe më thomë mi u pa edhe në debate televizive, gjithmonë për futbolin. Jashtë a futbolit, kisha dëshirë gjithmonë që mi u pas, edhe ashtë ma tepër, me folë për përjetimin, për me folë për ndjenjat, edhe për emocionet, edhe t'juja, sepse mbi gjitha është familia. Familia për së cilin për neve që është e shajtë. Për janë si kështu, e di që kryesisht me mujë, me javë, kur janë ultimet jashtë a Kosovës, së e mërë madhi për njerës e juj, të zemrës e cilet pak t'i kirli. Po, me thonë drejten, jetë në futbol në madhë ndonë shumë përgjësia, kurten edhe është, me thonë është një nuk është një jetë normali që bojnë këtë njerëzit, se gjithë shka dhe më thonë e ki me orarë, me ushqime dhe normal që do të më mësu në atë regjim dhe në atë ritëm nëse dhe me pas një karierë të mirë, ose një karierë ma të gjatë futbolistike. Normal që futbolit lena unë është për i shëshnijë, për shumë sana dhe nështë ta... Shpesh edhe lakmon besa. Po normal jenë ato dhe më thonë, por tash paka shumë ka ndrua dhe nuk është se në kohet e ma përpora, ka... Në Europë, shembull, edhe në Evropë, për shembull, lojtarë të mëdhenj që e përdorin, shembull, trenerat janë pak më... Nuk janë agresiv që kanë qenë në kohën e përparme, por mendoj që sigurisht që jeta në familje, sikur ki edhe fëmijë, dhe më thonë, atë nervozën ose ato ndjenjën, dhe më thonë, e përcjellë edhe tek familja, jo vetëm tek, se në futbolista varën për javës një javë, më thonë, kur fitojna, shkojna mirë, kur humësim, dhe më thonë, këtë johë anë shkën kesh dheri të luja arshme, dhe më thonë që në apret për me arrinë një rezultat pozitiv. Java jo e mirë, dhe më thonë, për thash për ty, nëse humbja ke, dhe më thonë, reda, kësa jave, kështu që mbi gjitha është sfidë, është gjithë shka, dhe më thonë, kjo po mbi gjitha o familja. është shumë vërtet që mbi gjithë shka një jetë është familja, edhe tha dhe mentori, për neve futbolistë, tha mendoj që është një sakrificë shumë e molle që në len shumë ropa me shumë sene tjera sporti futbolit. Tash me full për vete na me klubin e Ballkonit që tash dy vite që jemi po kalujem këto gora europiane, çdo 3 ditë ndeshje, më me thonë brenda 7 ditë gjatë javës, a jam 2 ditë në shpe apo jo, sepse po jemi grumbullime, karantinë, ndeshje, po kthehemi pas ndeshjes mbrëmje jo vonë, edhe po jemi shumë larg familjes, edhe është një sakrificë shumë e madhe, mirë po për me arrit diçka, për me fitu diçka, duhet normal me sakrifiku diçka një jetë, edhe shpresojmë që edhe familjarët na mirë kuptojnë për shkak se e kemi zgjedhur këtë punë, këtë profesion. Zakonisht përpara kanë qenë dorsmat të dieleve. Thash së dasmat jonë, dhe me thonë, gjithë dit, a keni mungu në ndasëm të familje, se zakonisht, dhe me thonë, ju e keni pasë ndeshjet, edhe që e thatë, karantina, në gjithë shkafit, duhet grumbullimi, një farë njëre, 2-3 ditë që para lojes, që e mbledheni, ju grumbullojnë, që nuk hyllojnë medali, kanë atore, i jonë regullat striktet lojes, kështë që a keni mungu në ndasëm të ndaj kujnat familjes, apo... Po të them drejtë në lojën ku mungu, dhe më thonë, dorsë me djali ta, që dhe më thonë, dhe jëmë rritë me ta, i nga po nëzhej që shumë të rëndësishme dhe që normal nuk këna mujtë dhe nuk këna mujtë me i do ndeshën, se ka qenë ndeshën shumë rëndësi, po edhe mësë me qenë shumë rëndësi, na i nga mësu, dhe më thonë, gjithë dhe ditë me rritëmin e punës edhe jetë e futbolistë, dhe më thonë, është me e shkurtë, se so, së nuk është jetë e sportistë, është, dhe më thonë, e futbolistë nuk është shumë jetë e gjatë, 10-15 vite me pas fatë, mos me posë dëmtime në karierë, në gjonë atyra. Sigurisht, gjithë shka thashtë dhe mërët lidhet edhe me familjen, se na qatë stresin nga njerë, kur e kem nësësim grëmbëllim, ose di shka, kur shkujnë familje, bazë ndeshe, unë shpeshere kom shfaqe edhe vetë. A vëdin, ma vane kom kuptu që s'kom bo mirë, a vëdin, e kom shfaqe nështë atë, kom konë shumë i nervëzu me njështë të afrën të mi, prënë të mi, grunë fëmi të mi, a vëdin, edhe
Tash masi që e kom përvodua, për shembull karierës, tash jam me profesion diçka, do të thonë drejtor sportiv te klubi, është diçka krejtësisht tjetër. Edhe pak a shumë të rikujtohen gjona, të mund gabime që jo që kom bo me dashje, po që i profesioni, dhe më thonë, është i tilë që në momente saktume nuk e kia të vetë kontrolën. Mentore tha ka mungun dorsëm Djalit Hoxhës, mirë po ne ka mungun momentin kur ka nërdh me marrë motrën, se është martua dhe në mbrëmje nuk ka mungun, mirë po gjatë ditës kemi pas ndeshje dhe ka qenë pa mundur me mos me qenë prezent ndeshje. Dhe më thonë përcjellja e motrës që është shumë e rëndësishme, dhe më thonë nuk mësme mujtë me qenë. Këtu janë nësajnë që futbolit plen shumë onë është mirë po e kemi zgjedhur dhe duhet me sakrifiku diçka për me arrit diçka më të madhe. E tha 15 vite, dhe më të mrenda 15 vite me mundohër gjithë shkafin me arrit edhe për me realizu, për me kompletu. Dhe më tonë 15 vite nuk janë edhe shumë gjata, dhe më tonë për me dasht, për me pas një sukses, edhe ndështa të ke fundit me jetu për kësaj pune. Mi me ndu shtu në fillim 15 vite janë shumë largën 15 vjetë, mirë po të tash, kërë i kemi bënë atë disa vjetë futbol, më në kujtoj ditën kërë kam debutu në ekipin e parë dhe tash i kam 31 vjetë, duke si kërë dje kam debutu, kam kalu shumë shpejt e aku. Edhe është që e tha mentor është 15 vjetë janë maksimume, shtirë është mi arritë 15 vjetë, janë 10-12 vjetë. Më posë fatë, më posë zëmtime. 10 vjetë mi posë, dhëtë me sakrifiku diçka, sepse karriera është shumë e shkurtë edhe duhet me fitu diçka për një të ardhme, sa më të mirë familja po sakrifikon për neve dhe ne duhet me fitu diçka për të mirë të familjes, me posë diçka të ardhme. Mu më vjen mirë që në fakt sot e gëzojmë edhe na, dhe më tonë barabartë me shumë vendet të evropiane, përshka këse të e marë për asyqë se edhe futboli rënditet edhe janë në kategorinë dhe në cilësinë e gjithdo shteti tjetër evropian. E mu më vjerë mi që ju në kushtet më të mira se asaj në atë kodë më tonë që e di balapacimin se që dhe që e keni pasë. Ashtë ma te për shambull, Zhdrella është edhe në atë kohën ku fakt ka pasë probleme, me mujë nuk ka nëmo roga, me mujë ndërsa nuk ka pasë financus, nuk ka pasë sponsora, nuk ka pasë shumë qka sëtë, po nuk i patë, këto kushte ka zgjidhje. Mundet medalje dhe me të përtu shumë aletë se sa viteve para prake. Sigurisht ka shpej pranime, dhe me thonë që është pranu futbol, edhe unë edhe thonë që ina, dhe me thonë, dy periudat, unë e jëmë të regu futbolit tash e gjash mujë, thonë që dhe me thonë mosh edhe majrisë. Dhe me thonë, jëmë edhe pi futbolit loqit që thonë edhe tash dhe me thonë, kina përjetu gjithë shka, dhe me thonë, në futbolin tonë, është dhe me thonë sakrificë shumë e modhë, për sigurisht mas pranimit e në hopë dyrtë dhe përjetarët e ri. Nuk ju duhet shumë se përpora se shumë në atë ku ke mujtë milujtë 5-6 sezona perfekte dhe nështë s'ka posë shumë vëmendje, s'ka posë menagjera ose s'ka posë... Po mene që i masë pranimit të më thonë futbolit, jenë opë dyrt, ashtë për shumë me dritorë 3 në ekipe, në më thonë që shumë letë bojnë transferi, ka vëzhgjimi është edhe për ekipeve, dhe më thonë, evropiane që për cilën edhe futbolin tonë, shumë dhe maj mirë është edhe Balkani që nga ka bodhë, më thonë, krenor që dy vitë, dhe më thonë, me parashitjet e ty në Evropë, edhe e ka rritë, dhe më thonë, e ka rritë edhe nivelin e ligës, cilësis edhe është, dhe më thonë, ndiqka që futboli i Kosovës do vjetë, do të, mene që do të ma shumë pënuhet në onën e infrastrukturës, se realisht të nga ka shumë talent, me potencial shumë të mirë që mund me lujtë në se cilën e kjepë në është të Superligës të mund, të nga ka të litarë shumë të mirë që mund me bo dhe karirë jashtë venit. Po në është të pika me dhe përshë infrastruktura. Edhe këtu do të punohet dhe më dhonë ma shumë, edhe nga federata, edhe nga ministrija që janë dhe më dhonë që se na të ushtërën të njohën e se nuk i ku e shfaqë atë lunit e rendë kesh, është problematike. Dhe më thonë kjo është... Prej januarit, po presim me pas edhe levizje, dhe më thonë, jashtë vendeve, kështu që mujnë, dhe më thonë, me shku një famnyre edhe me sfidu veten, se cilë me sfidu veten edhe në për ekipet ndryshme, dhe më thonë, me bilim spaku me pas në ndërshtan një tremujosh. Në ekip, me shku në ekip. Jo, të në drejtën tash, që të kohën e sojt e lab nuk është diqka që s'ki nevoj me shku si loj prove, që pëthu ti, se në atë kohë shambull, në arët i kanë ofru litorë si loj prova, edhe në armendi,
tash një 6 muaj është me kap drejtor, sidomos moshën e re nuk ka nevojë të vjen oferta konkrete pikë klubeve se është për përcjellët liga domethënë. Përmes televizionit. Përcjellët përmes televizionit menaxherët ndryshëm që janë domethënë shumë është deportimi më i lehtë se sa domethënë para 10 viteve. A pse që dashja mos më fol për futbollin po prap se prap po. Temat lidh. Prap se prap po flas domethënë për futbollin. Po du mund dal tek ju dy, tek familja. Sa është e vështirë domethënë kur e dini që familjen e keni në fush. Edhe ju jeni domethënë ju jeni në fush e familja është të përcjell lojën drejt për drejt live në stadion. Po thash apo fol. Jo të thënë drejtën kur kam qenë shembull mosha 3 e kum pas Baba jem kërka ardhme më këshyre, kum pos një lej fobie. Në se kum po, dhe më thonë, e kum pos shumë problem, ka u pa i ritmi i ndeshës, e s'ku mujtë më paracit mirë, po flasë për generata treja. Pa. Po mas nej, atë kohë, dhe më thonë, trenera që kum pos, i thanë që dush me orë në stop, me po të lujta, po kuptonë se, kur po vjen moment, se veke shambo në era, vdhe në ndeshje, Edhe ishe ma entuziasta. Moment në shtatë, edhe sërë që ka bëllë shikus shumë, ishëm po vlasë për gjenota të reja dhe më ka... Në më thonë, jëmë disbalansu pak ka shumë ndeshje si më kona e që më konë ma enët. Po me kalimin e kohës, në u kam bo, në më thonë, përdeshme tash, nuk është problematikë, se sa kur delë ekipën e portë, anë i mësu është edhe me shikus, si në mësu dhe me shikus, në më thonë, me lujtë 10.000, 20.000 veta, ku lujtë, në më thonë, që Bëhet e njëjtë, nuk e ki fokusis, nuk të interesan më kush përqyrë se fusha është për ata që dësh me jepë matë mirë dhe mëso është matë farë ritmin. Ritmin. Ata. Thaq? Po, për mu, për zakonisht, gjithë ndeshje, gjithë mos të tash i pëllim në Evropë, edhe këto, prej momenti kërë kemi dollë në Kipor, ka qenë prezent Bobi edhe Vlo. Kanë qenë zakonisht gjitha ndeshjet edhe normal që Edhe Bobi ka qenë futbolist në kohën e vetë edhe ndoshta është e ka një lloj simpatie pak më të madhe për futbollin edhe vjen e shikon. Ndoshta për mua në fillim ka qenë pak më presion për shkak se kanë qenë kushtet aty lloj, ka pas ndeshje që nuk kam qenë futbollist i Prishtinës edhe Prishtina çdo vend ku ka shku me lu, ka pas gjithmonë stadioni ka qenë i mbushur, sepse dihet që është klubi më i madh dhe ka pas rivalitet me gjitha ekipet, edhe normal që ka pas ndoshta raste kur të kanë ofenduar tifozat apo të kanë shohë me thonë direkt, mirë po ato kanë qenë momente që ndoshta ti mendon se do të apo reagojnë familjar tribina apo jo, mirë po Në zonë, aty kryesisht kur janë tifozë, dhe më tonë që edhe ndërshta shajnë, edhe fyjnë, dhe më tonë, është e mundim shme. Momentin që fush, momentin që bënë sajnët mira, gjithë do të duar të rëkosën, do të livdojnë, momentin që nuk esë në një ndeshë, apo rivalt, normal që edhe të shajnë mirë, po janë sajnët që ndodhë në futbol, edhe familjarët ashe kanë kuptu, sepse Bobi ka kuptu që shme erë, ndërshë vlo, ka qenë pak ma reaktive dhe E ka morë pak ma ofër zemrë, nështë Bobi shumë i qetë e ka kuptu që janë sene që ndodhë në futbol edhe s'ka reagu për diçka morë. Ata që morë me sport, shumë, do bëjë thoshë të morë është ma e leta, e kuptanë. Ata që smirë me sport, normal që mujnë me posë edhe reagime ndryshme, nështë diri të adaptuhet ma të pjesë e ka njerë të shoshë edhe kërë ose ofendoshë edhe kërë dhe më thonë një informër ma të mirë, se dhe më thonë me ju pëllqy kredve. Por, kjo është, dhe më thonë e gjitha, për përket ndeshjeve familjarëve që vinë. Okej, nata është gjatë, tek një ka familjarëvin, edhe është ma tepër që ka të bëjtë me tonë edhe me sendet papritme. Qëto dyjat janë për ju dëtë, hape i pare zhrilë, ki diçka në ta, ka diçka dhe du është me licu me një herë, kështo. Isha la jo emocione shumë. Në gjalli, jem meni, të mbojës në menë si sëtë, si një femi i vogëli, për te për energi kërë filove, pëlqimit e para për sportin, fillemish filove sportin e karatës, dhe pas taj e gjithë e pasionin tënë për futbolin. Në mushën, mi aftëri 4-5 vjeqare. Të gjithë familja dhe të afshme, fillohëm të manit shumë e ty për gjerat, që ishë në gjendje të bëje sa po preketopin me këmë dhe tua magjike, ishëm kërë nërë që në apat e tu të parë dhe do të jem gjatë, tër jetës. Më kujtohet që sot kur unë dhe babaj
Bavljohëve të registrohen në shkollën e futbollit Dykorriku dhe prej aty që në hapat e parë që fillove të servitishën në Dykorrik, të gjitha trenerët si Rufkia, Bilbyli, Dritoni, ka të tjerë, po që ka marruar emrat e pa ndarjetin që kishe për futbollin. Dhe të quan një shdrela i vogël, në çdo servitje që kishe dhe çdo lojë ishe aty për ty, më bëjke zemra mal. Sër të shikoja dhe madje në ato kohë të vështira të para luftës, pa të angazhuar një kamerman që të videngjizoja të gjithë lojën magjike që bëjë të së bashku me bashkëmoshtarët e tu. Për vitet të hecin shpejt, tash më jëmë... Janë të emosionet që ndodhin. Janë emosionet që ndodhin, ashtë ma te, për ato të ndërshat që e si pret, se ndërshat nuk i ka thonë do njëre, e kështë që po ti thotë për hedhe në partin, të një kafe më ljatin, janë emosionet... Më falë se pak edhe bëboj dhe këmë pikë dopt. E di. E di dhe më thonë se kryesër pikat e dopta që juja i kom kërku. Por vitet po ishin shpejt, tash më janë ofert viteve 80 dhe ende e mbaj mend çdo arritje ende, çdo medalje, çdo trofe, çdo titull që e fituar. Dua të them me gjithë zemër që jam krenar me ty djalë jam. Nëna jote është krenar me ty, vllaznia tu, motrat një ban besa dhe gjithë familja. Sepse pa ty mbi emri jonë do të mbetej thjesht një mbi emër. Por ti e bërë që të gjithë shqiptarët të njohin mbi emrin tonë në këmbët e tua magjike dhe me gjithë mundin tënd që e bërë për 28-29 vite duke u dhuruar spektakël në çdo ndeshje. E di që ndonjëherë si baba yt kam qenë i rënd, më i rënd në do raste, por tash je vetë prind dhe besoj e kupton se prindi dëshiron mbi po fëmijët e vet më mirë se veten. Tash e ke dy djem, ka unën e jonin, synat e bocit e që besa koni ka filluar për cilë hapat e tu, djalë jam kështu që unë si babë dhe gjysh po ndihem çdo herë me krenar me ju e besoj që ka unë i kam bëti thyrë rekordet i tua, amo ti më zgjeleza. Me një fjallë jem krenar me ty, me një jonë dhe vazhdoj të mburëm kur më thonë baba i shdrejlës. Zed, e bukur është një emision edhe është ma te për të një kafëm labin dhe babi mi thonë fjallët. Unë më të mirë atë mundshme për të. Paka e pjesë amë frikë, se lab, unë jem lidhë me babën, kam qenë gjithë dhe paka shumë është, dhe me thonë, moshë shtyme, është 10 vjeqë për falë zotit me shnejtë në shmirë. A i ka qenë dhe me thonë, shty si jam gjithmonë, në si për në ditë mira, si në ditë këshia, dhe me thonë, në kom posë ofër, edhe pse nuk ka posë shumë lidhe me sportin, dhe me thonë, ka përkrau në gjithë moment të karierës temë, dhe apo gjithmonë e kom posë, dhe me thonë, pike me furt, edhe përkrauja ka qenë bëvaja. Sa e bukur është kur tëtë babi në kipo krenarë dhe në kipo që mbi emrim me konë kë që është, dhe me thonë, falti. Po është thashtë me të se familja e me ngushtë nuk është që kanë marë të kalu me thonë me sportin. Por të them drejtën në pa të fjedu si karatist, shumë e ka qyrë ka cekë edhe më herët, po pas të i... Mirë që si ki rejë këta. Dryshim të rastit karatist. Mirë që si ka rejë në pusha, e të ku më tupë. Po, devrit e vishtë kjo, dhe me thonë edhe prej ki paka shumë edhe se prita këtë fa djetërën se paka shumë më më qenëri. Po sigurisht që na mënu me bo krenor mas pari familje tonë. Ju shohin nërvaz gjithmonë fushë, edhe nuk ju shohin dhe me tonë edhe këtë mënyrë që ju e një emocional, dhe me tonë, keni ndjenja, keni gjithë shka si krejt tjertë, në asë shpesherë unë po plasë dhe ndryshnat e vetja, shpesherë më të në asë muhën e jo? Të mbretën sportistat në përgjësi janë shumë ndishëm. Jo të një për vetës, po në përgjësi, dhe me thonë, e kanë atë pikë, për sigurisht që në lojnë, nështë a janë i merë ndeshja, shkën pulsi, dhe që nështë janë më agresiv, por jashtë fushë, dhe me thonë, janë menej që janë shumë ndishëm e shumë prekshëm. E kanë në ndoptë, dhe me thonë, këtë pjesë. Kartë ko ajo të taqë. Dhe shumë. E dhe ti pika ajo të ndoptë, ashtë e dinë. Paka shumë. Dhe ju më kom të ndu të njerëzë që janë pike dopt. Është prej vlaut, pa. Ne jemi dy vlazen, edhe qëfar dhe tyre vështije me përshru në një letër lidhjen të në vlazerore. Me që është krejt e pa mundër që ajo të shprejt në këtë letër, unë vendosa që kjo letër të mbetet për ty, për të regimin të ndë unjek. Me përjetu nga ofë e rritjen të ndë për një dialoshe me ëndra në botën e futbolit, në një nga futbolistët me të dalluar në vend ishte për te i knatësis që mund të përshkruat.
zhvillimi nga një djalë urtak dhe modest në futbollist elitor është rregim çëmbullor, veç mas kur diem vështirësitë e pengesa që keni kaluar. Në ngritjen tënde, nga një djalë rritën në një prej fshatrave të Kastriotit që idealizonte David Beckhamin në futbollistin që jeni sot, sakrificë e ka titullin kryesor. Tani njerëzit të njohin si futbollist të shkëlqyer, mirë po para se gjithash ti je njëri fisnik i virtuosëm që ka pasur sukses në sportin e futbollit. Prandaj në këtë letër vendosa të shpreh disa mendime që është vështirë me t'i thonë drejt ty, për shkak modestisë që e zotron. Para çdo suksesi të arritur në punë, çdo herë ke qëndruar modest, i përulur dhe solidar, për krejt çka përforcon brenda dhe jashtë fushës së futbollit. Njerëzit rreth teje, familjarët, unë nuk mund të ndihemi me të plotësuar me gëzim e kënaqësi. Drejt majave, kampion. Edhe ti pikën e dhe vla. Po na jemi dy vlazën edhe jemi rritë bashkë. Vesh kemi qenë dorë momentet kër ai ka shku me studiu jashtë vendit, ndërsa gjatë kohës kemi qenë bashkë, kemi rritë bashkë. Kemi luajtë edhe futbol bashkë, mirë po ai e ka zgjedhë rrugën që e ka desh më shumë me vazhdu me shkollim, ka përfundu masterin edhe tash me fol për vllahën është, sidomos unë kam një lidhje shumë të afër me të, jemi gjatë edhe tash që unë jam martu, jemi gjatë kohës bashkë, më thonë. A je tha në përmjet letrës për të shprehi dhe më thonë këto fjallë? S'moja sune me përshkru për shkak se ka qenë ma i vogël se onë edhe s'di as vetë qysh me përshkru, sepse është një lidhje që Vlav në kuptan, mirë po edhe na dy kemi qenë diçka shumë ma të lidhën me zvete, për shkak se kemi qenë dy vite kemi në diferencë në zvete edhe në atë kohën kur fillon njëri jo zhvillohet, ai është zhvillu pak më shpejt sonë edhe kemi qenë thuaj se sigur me qenë binjak, dytë njëtën, si me thonë njëtën mosh, njëtën zhvillim, njëtën gjatësit gjitha edhe. A ju shkëput për futbolit? Nuk e dashti pjesën e futbolit që ke dashti? Babi a o i dhëru, për shkak se të e marrë parasysh se babin edhe vetë sportisht? Babi me këto zakonisht ku ka shku në fillimit, kur kom filluar me futbolin, gjithmonë në ka thonë atë aspektin humoristik, unë i kom dy probleme në shpi. Njëri djallë për mësën shumë, e njëri djallë nuk për mësën heqë. Sepse unë nuk është se kam pasë inteligencë edhe kam përmundu shkollën me gjitha peshe, mirë po momentin kër e kam përmundu shkollën e mes me dëshira me e modhe ka qenë për futbolin, edhe asë familjarë nuk kanë dërhy. Mirë po kjo ka qenë që vlau ka qenë nështë 6-7-8 orë gjithmonë në bibliotekin, me libra të këllëdzu. E gjatë asë kësë ma bëjke edhe mu bobi, ti mos rritë 6 orë, përshka bile gjysore, e rëmë një orë. Si prënë që janë, dhe shtisë që të prënë që janë. Kështu, kuna i hituni më falë, sëtë? Kur jeni këtu ullën dhe të dhe kuna i tuni më falj, i tuni prej kamerave një kamerave lodhe, më falj për qëta, për këta, për këta, për këta. Po, nëse dikush e meritan me thonë faljen familja, babi, momi, bashortja, që gjithë kohës jam vetë. E thash edhe ma herë, me thonë thash, ta 90% kohës nuk jam shpi, 90% kohës nuk jam shpi, sepse jemi në ndeshim, në bëllime edhe i lojmë vetë edhe për këtë arsye, ndoshta duhet të kërkojmë folje për shkak se nuk është e pamundur me gjithë kohë edhe për me qenë me familjen edhe gjithë këtë angazhim që kemi. Për këtë arsye, shpresojmë që na kuptojnë sa do pak që gjithmonë familja është e kuptueshme. Gjithmonë të kupton edhe momentet ndoshta më të mira, momentet më të këqija, familja gjithmonë për gjithçka është e kuptueshme. Zrell. Po, me thonë drejtë, më falë që me i kërkej folë është amë në familjes tamë. Për shkak që ku mutë në bo karirë dhe jashtë vendet që në mu është atë reja, kom posë oferta konkrete, trenerat që kom punu me mu, dhe me thonë më kanë zhvillu, më kanë bo këtë që i më konë, po për shkak pikës tamë, dhe me thonë
nostalgjike që kom pas, ku mujtë më qëndru jashtë venit, është një pike dëpëtën e jemi, dhe më thonë, nuk është më krenu diqka, mene që për këtë dhëtë me kërtu falje mas shumë të, se ata, dhe më thonë, kam pas një frishmëri që është drejlën, kanë me po dikën, dhe më thonë, ekipet më loja, por kjo, dhe më thonë, ka qenë një pike jemi dëpëta që s'ku mujtë me, nështëta me, me jo, këthy ata që kanë dashtë ata, si familja, sigur ata trenera që kanë punu gjithë me ta. Dy kutia i kom bërë para, dy kutijat në fakt janë njëra me pyetje të mira, njëra me pyetje jo të mira. Tash unë po them bardhëzik kështu. E unë nuk e di në cilla asënë, po cilë doni i pare, mundëri me përgjellë. Si, kush pjani isë? Hajde, cilë përdej me përgjellë? Cilë? Ti ma fatë bindë të mirë. Ok, ama, këto, këto, kjo është. Po para se të vinë, në më tonë deri të këto pyetje, unë për tiri guzoni. Guzoni, guzoni gjithë shka me vetë. Në më thonë, qka botë në kafe, guzon i den. Në më thonë, qka folit për juve në kafe. Këtë komplet, në më thonë, a i den të rrën. E ko e më një edhe guzon, për edhe guzon me vetë. Guzon! Hajde guzon se. Abre ljopi që... Kar vakti, në më thonë, me guzon me vetë. A u lot? Ju a i një mirë, ju a i një lot. Apo bleni, apo gatunja. Pa i të gjitha ka fa. Qa e kërësorja. Qka folet këtë zapërët? Qa më shafërët mirë? Mirion, mirion, shumë, mirion, në disponim, mirion, veqë e rralla të se qëtë për disponimit. Ja, ja, që farë. Kam janis, për janisi me shdrelën, ma mirë. Oke, hajte. Se a dhe mse lobe, se kë kur i shkohën këzja kështu i rihi, i shkohën këzja një farë mangupi. Jo, karate së njëri, një rasë. A më nëshë më galzu publikut se këtën kafe të hënë, qysh, a ke kërku në herë falje, qysh e ke rokë bëks vlonë tënë dhe ja ke largu një dhëmë prej nuflës. Në kafe, poli gjithë shka, vëshë. Ja, ka qenë pa dashja, ja. Ska qenë që lemshme, se e vlonë e këmë është më i vogël ai. Nuk ka qenë me dorë. Nuk kur me qëllim. Edhe pse ai ai se bën alo më nën ç'është me qëllim, po s'është me qëllim. Se ka qenë shumë i vogël. Do të thonë, ti pa qëllim nuk do. Na e lëm sa ke ble. Ja, ja, ja. Ja ku bëra si një sa. Armand, pse a ke menuar me ndrunë, pse po të shumë në raketë? Raketa Kosovare, raketa, a ke menu me të gjithë nëjë plëmë nëjë sen? Jo, bë, nështë aja, po më thirë në disa njërës ashtu përshkak se edhe pozitë e më fush, jam luaj zakonisht vijave dhe aty kërkohet shumë shpejtësi, nështë onë... Prej shpejtësis ma dhe raketë? Në atë aspekt edhe përshkak shpejtësis në fush, nështë edhe në atë aspekt më thirë nështë, se jo që për diçka tjetër. Së të pengonë? Jo, ja, nuk është që më bëndanë. Ku me marë mërë me t'i raket? Arë komplement, me netro. Me t'i raket në punë. E kohë dhe butonin, me netro. Kështu të dëve? Mësë më t'iri në pushë, ma në kenë. Qa i kërë? Qa jo keqë. Pse kohë në futbolist, avë që qumën, ma në kenë? Kohë. Ne isaj Cristiano Ronaldo së qumën, ma në kenë? Vish pak, që t'ash po Polina, ishim mi me vlamë, dhe me tonë, unë isha Messi 100%, a ishë Ronaldo 100%. Edhe unë në atë kohë e bëjshë emisionin, unë jam të modelin që kisha prurje dhe me tonë qikave djemve, saj përket industrisë modës, dhe unë e tash të këqyrlurë për me bo nërbës, tash vlamë të amash, avdhin se ishë gjak në zetë, unë jam isha, o, vlovë jam, tash t'lap Messi, pap kohë, a përshë, nuk kom nevoj për modela se e bëj vetë emisionin, kam nevoj për lojtar me konë pushë, jo modela, edhe i viki i nati. Kështë që ka edhe modela që. Ka. A ka nëjë pyjtje tjetër? Edhe pyjtje e fundit është, pse në fakt futbolistat e Kosovës nuk lujnë për kombëtarën e Kosovës në kuptimin në venin e parë, në renin e parë, po gjithmonë lije në anash, marën ata futbolistat që jetojnë jashtë. Po, për fatë kje që kjo është tash e Sovjet, dhe më në që e për cilë, dhe pëse tash kove të fundit poftohen, ba presionit të madhë që pa bonë. Po, me ne që i litarë të Kosovë dhe të muftu, për shak që, zdo me thonë veç kur shkën jashtë, me muftu për komptare. Dhe më në së dhe mos litarë të mosh të rio, se që e për morëm shamë thohë që këto që është, që është, dhe më në futbolis aktive, është për litarë më atë mirë, dhe më në 2 vjetë e fundë, është dhe litarë më mirë. Raket? Kjo është 2 vjetë e fundë, është dhe litarë më mirë ligë, dhe më thonë mëne që është doshë gjithësyshme, gjithësëse me qenë pjesë e komptarës, edhe litarë tjerë, tri, dhe më thonë që kanë performanza shumë të mira, dhe të mëftu. Jo vetëm kur shkojnë jashtë, me mëftu. Për shkak që edhe këtu pëlluet, edhe Balkoni shumë pëllu në Evropë, edhe përshuhëm që përna bënë krenarë gjithve. Edhe mëne që
kombëtarja dhe më thonë duhet me këty sytë edhe ka futbolistat vendor se me të vërtet dhe më thonë kualitar shumë të mire, po më bëllohin e fundit që pa që paracitën litartë futbolit tonë dhe më thonë pa të paracitën shumë të mire. Ose ata minuta që i kam pas dhe më thonë e kanë dëshmu veten, kështu që sigurisht që duhet me fokusu edhe se jo vetëm të na po edhe në vendet në rajonë, se kudon se cila edhe në Shqipni dhe më thonë se Maqedoni morin 3-4 futbolist. Domethënë jo mi marr, por ata që janë më të mirë, që meritojnë, që kanë performancë më të mira, domethënë me më të mirën për kombëtarën. Guzan, nëse të nkina i sen tjetër? Ja, s'kam, veç për i darmeni, dhe për përgjizet. Zakonisht, në kapë e polit bastorit, në kapë e për para që më bojë, në kapë e polit gjithë shka, po tash më stasen... Në spota se mingut, se ka... Këtu kisha dasht më ndalë pikrisht edhe tonë. Unë jem fakt i star, edhe jem shumë... Më thonë, respekt shumë të madhë për se cilin prej lojtarëve dhe më thonë që jam, po kom qef mi u pa. Kom qef mi u pa dhe juve të cilë fakt jepni angazhim dhe më thonë të gjdo të klubet e juja edhe ashtë ma dhe për cilë dalohëni, kom qef mi u pa dhe të komtarja e Kosovës. Shkak që nuk e di. Unë pa marë për asyshë dhe pse më dështa, na e kemi pasë në gjak, jemi rritë dhe më thonë me komtare në Shqipërisë dhe më thonë, para se me qenë jana, po mbi gjitha, unë jam shumë i lumtur dhe jam shumë krenar që e kom një kombëtare temën, e kom kombëtare në Kosovës. Dhe që dhëtë një përkraje, shumë të madhe me pas, po edhe federata si federat dhëtë me pas parasysh për lojtarët si sërështë sa që ta një këto momente këto, që cilësot si raket e Balkanit, e dhëtë me kone dhe pjesë e kombëtares. Po, qa me po, jetë arë qështu, jetë arë, fajnë dirë, Guzan, fajnë dirë. Kjetë me bastore. Spanim ka futboli ma shumë, po më përim dika. Okej, pra nisi me pyllat, hajtë është vëllë, pasion qëtu, nëse zga përja, po pasion, hajtë. Po më ndona dhe më thëmë pesa. Okej. Për çka krenojnë një jetë? Po, për qa krenona, dhe me thonë, krenona që e kohë një familje më sëpari që nështë mirë edhe për gjitha ato vite që ja ku mështu profesionit tem, me krenari, punë, angazhim, me nëri që kjo është krenari e me madhe, që e kemë një shëndet mirë. Si onë si familja, dhe me thonë, kjo është shëndet e është primarë, pasaj tjera të vinë. Ti, unë e tashë, ki pyrjet pak ma të ronda dhe ki... Ka të valënë që në të kërë të i Cili, duhet edhe jamën me jam. Cili futbolist nuk e meriton të jetë në kombëtare në Kosovës, si pas teje? Pash, fakt e në duar të tua jetë. A do atë gjithësysh emën në ceka asës? Emën, cili, pa, ty po thujtë cili nuk... Cili futbolist nuk duhet të jetë si pas teje në kombëtare në Kosovës? Po, Allahi, për mendimin tim janë disa futbolista që ftohen vetëm për shkak se kanë një bagazh, më thonë, në arena ndërkombëtare, mirë po tash për momentin nuk është se meritojnë me qenë pjesë e përfaqësuesit tonë, për shkak se ka shumë futbolista të rinj që duhet ftohen edhe të japet rasti, mirë po nuk po ftohen për emën. Për diriso janë futbolistë të në edhe vetë, nuk shra desht me cek emën përshkak se ndështë anë njësë. Ama ka? Ka, shumë është desht që ka dhe përfacusën të unë, përshkak se fëtohen futbolista që... Nuk kanë minutosh, s'kanë përshkërmonë. Nuk kanë minutosh në kipet e veta, ta shë disa kohë dhe fëtohen vetëm sa për numër. Fjalla që e mban men gjithmon që ju ka thonë trajneri? Forte në qësh. Ne e shëndë. Jo, më tash. Ka shumë trenera që këmë punua, këmë të në karjetë, edhe së cëllë i ka ato... Dvetat, apo, dhe në dhe... Nuk ka në i pjallë që e mërë menë. Po, gollë maj mirë është që e kalën vinë, e kanë thonë shumë trenera. Ska dhe në si, për shënë, veç me kalu vinë, në shënu. A ki një Instagramin tënë ndoni blokat që a ki bo ndoni futbolistit, apo ndoni ftyre publike? Blok që ki bo. Hajde thash? Eshtë me ndonë pak se... A ki bo blok në e kuj? Po, e kum bo blok një futbolist që është enda aktiv edhe lunë futbolin tonë
që e kemi pas një mos marveshje dhe për arsye që ka hi puna me thon pak ma fellë, është doshme, e kom bloku sepse nuk kam doshër të kem kontakt me ata as pak. Veç thuja e përmendet, dhe më tonë, veç për këtë e ndryshe, për çka falenderoheni? Falenderit i vëjtë e veç pak ma herë thuja familjes komplet, dhe më tonë, e njëjta për e bjen që për më ndonë, dhe më tonë, tjetërën. A më ndoni që jeni me ndje ma? Jo, as pak. Kjo... Që është se jo, vë. Spektur. Jo. Duke, vish duke. E me thonë jo. Jena shumë thjesht me ne. Ai gora pak se është pe futbolista matë mirë mas luftës edhe gjithë koshe një e din që mentori është një djallë që... Që nuk komen dhe val. Është për toke. Nësa këtë mërët me post tjera të mirë, po me një malë nuk është. Sa e bukur me muzikën këtë bëj, cilin këngëtar nuk e ndëgjon kërë? Cilin, se zakon është në push, edhe këndani, shpesh herë pa, ma cilin se ndëgjon kërë eqë? Bërë, e tash... A ko? Më mërë se Big Brother. Së më shme të gjushtë. A ka ndë një moment që nuk e haron kur, kur jenë fush? Po menon me... Këtë bëj, ka të bëj dhe me thonë me përpara, dhe me thonë me... Që e kujton, a vinë si dhe mos ndë një moment që ke kujtu gjithë mundësare, që ke dalë në fush, ke kujtu qatë moment? Jo, në ko... Kështu shambull... Momente se tash... Si futbolist ka shumë momente që... Gjdo vjetë, gjdo ndeshe, mërë me ndohë, diqka shambull... Kështu të... Unë kujtojt veç një rast... Kena qenë në stadionin e Prishtinës, tërë... është lëndu... Dhe më dhëmë Balmir Viliu, dinë dhe... Tha që ka qenë ndeshe dhe... Ka qenë shumë gjendje tronë, e kom posë aty për bolë. Edhe në mënë, aj moment mu ka kujtu, dhe më thonë shumë... Një kohë gjatë se nështëta ka luftu edhe me jetë në atë momente. Konë shumë e fështirë që në atë momente mos si në metë asë për ndeshë, asë për kur gjeshë. Ka që një moment që... E kujtanë. E kujtanë, se konë posë shumë ofër, në kërë ka ndodhë dëmtimi, në më thonë, edhe pse ka që një paqëllim shumë, por ka që një diqka që ka metë për një kohë gjatë. E kujtesë. Nuk e di pse me komtarën e Kosovës krejtë për mduke të kërë. Qëka ju shko në Ervanë në komptare në Kosovës? Ko në nësën që shko në Ervanë? Hajde që është edhe ti përgjegjë më këto. Trajnë dhe. Së di kam janë njësë. Kosëm sënë. Jo, tash. Tash, komtore ka posë edhe momentet mira, dhe me thonë, vitjush herën e parë, jenë kona ofër kualifikimin. Po tash, edhe kur shkojnë kesh, dhe me thonë, përgjësit ju bëjnë gjitha aty në vabëdin. Tash, më ka shku që këtë, dhe me thonë, ndërimi shpesh i trenerave dhe prënëndësimet e tyne, dhe me thonë, që i kam bo para ndeshje, që më ndeshje me fundë, këtë glia që luti me andurën, të ndeshje me efshtire, e jemja, dhe më thonë, piqiu dhe heqi futbol me një ekip që një litari unë i kushtën sa komplet Andorra. A dhe një ekip që s'krasu, dhe më thonë, një komtari që s'krasu t'as pak me ata që e kina na potencijatë, po këpëtën edhe realisht me ne që t'ashim pak shtu komtari të... Ta përmjëllë dhe që ta litari vjë një treneri madhe, dhe do të mendohet nga drejtim që i ka durët e lira dhe që i punohet se definitivisht e kem një ekip komtar shumë të fort. Që mujna me bërë shumë senat në ojave. Pytja e fundit, më tonë, këta prap mundin i më përgjit dhët. Cili prej trenerave në Kosovë nuk duhet jetë aty ku është? Nuk duhet jetë aty ku është, për momentin. Po. Mendoj që nëse një
trainer o desht apo din me pas diçka diçka më shumë ose duhet të ketë një respekt më të madh ose duhet të jetë në për ekipet tona, në për ekipet e lojtare mendoj që është profa Bilbil Sokoli që e din edhe mentorit gjithë futbollistat kemi kaluar ndurtina edhe jo vetëm se ka qenë një trener mirë, por ka qenë një profesor, një pedagog shumë i mirë që në ka mësu senet kryesore njët, jo vetëm futbol mirë, po dhe njët. Mendoj që nga shumë njerëz, nga shumë ekipe është lëmë pas dore, pak për shkak se e meritoni një respekt shumë atë malë për gjithë ato vite, gjithë atë kontribut që ka e jo vetëm për ekipe, po për gjithë futbolin në Kosovës. Pajtona me sotës një plesë syshme ne që kohë dhe trenera tjerë, në me dhonë që jenë trenera shumë të mirë, por realisht në shta se profa ka qenë edhe treneri imi i parë, dhe mund që këmë fillu karierën dhe këna mësu, jo veç na, po këna mësu shumë generata, pitinja dhe generata matë vjetër se na, ku dhe ishë futbol dhe konë që 14 vite, dhe është më katë dhe me thonë një trener si Bilbil Sokoli të jetë pa ekip. Realisht, kjo kohë të bëj pak a shumë edhe me klubet që u dheqin dhe me thonë, sepse profa dihet domethënë që nuk lejon as gjë domethënë që as punën e vetë shumë strek në ato që i bën. Po mbien ndërmend domethënë që edhe te emisioni, po më duket është diskutuar domethënë bashkë me Qeqen, Kelonin, pse si kanë raportet e mira domethënë shumica domethënë bashkë me Bylylin, nuk e di pse. Është profa shumë strek, shumë i drejtë për drejtë edhe si futbollist kur ti je rin mosh, duket që i thot sanët vetëm sa për kundërt atë. Po realisht ai ka për të mirën tonë. Kur mrinë në PRU apo disa vjet futboll, në moshë mrinë e kupton që e ka fost shumë e drejtë, shumë e vend gjithë ato fjalë që i ka folë. Ja tash unë po folim mbas asoj që kam përjetuar futboll. E kam pas trajner para 10 viteve, para 12 viteve kam punuar me profën edhe e them lirisht në atë kohë kur ka folë, se ka qenë shumë i strikt, shumë ndoshta ka ngritë tonën me futbollista shumë edhe na ka dokë që pse po na bërtet kjo, ose kjo s'po të dinë, ose diçka ndërsa tash, po e kuptojnë që jo 90% mirë, po më me thonë lirisht 99% gjitha fjallu që i ka fjallu, i ka posë me vend. Për e përmend një dytë dhe më thonë Bylylin, po pytja ishtë dhe më thonë kush nuk e meriton, e kundër ta është. Ju po e kërkani Bylylin që nuk është kërkut që duhet me qenë, aktive dhe duhet me qenë diku, po kush është në pozit diku që është që nuk e meriton, a ka? Dhe kjo qëtësia ju e kupten që ka. Ka shumë. Dhe më thonë ka. Sigurisht që më në posë tash. Po e më në zëmija. Zëmija. Jo. Zëmija. Ka shumë, po mirë, po na me full me emë, në me cikë, kështu në atë aspektin negativ, bje shumë kesh për shkak se po kesh interpretuar në dhe shumë fjallë tona, për shkak se na mune me thonë, shumë dhe lobi nuk e meritën, mirë po edhe 20 media tjera, apo 20 gazeta për e keq interpretuarin apo delë shumë keq. Pa, okej. Kështu, po vim pjesën e fundit të emisionit, pjesën e fundit dhe më tonë të intervjisës, që unë përtom që pata një knatësi dhe kom një knatësi që ju kam sonë të këtu, edhe ashtë ma te për që më ndojmë disa momente. Dy tjeni prendë, dy tjeni në fakt dhe më tonë e gëzoni epitetin, edhe në fakt e di sa është rëndësishme që me qëndru dhe më tonë edhe mbrapa fëmijëve. Vojzë? Po, një vojzë. Dytë jam? Po. Unë e di që si prendë, dhe më tonë, mundohësh dhe më tonë mi qu në atë rrugën edhe mi mësum edhe mi folë sa ma shumë dështa për futbolin. Dytë, a kanë në gjatësi me futbolin apo nuk e dojnë heqë? Po jo, të them drejtën, djali i madhë, dhe me thonë, është 8 vjeqarë të ashtë, e ka pasionet, e ka dëshirën, të ashtë e kom që me futbolin, shambull, së me thonë, me që me futbolin, më lërgu dhe për rrugëve të shia, ajo është, nëse e ka talentin bëhet, është diçka që zbohet me zërë, dhe nuk ja imponoj në gjithë qyrë, nëse ajo nuk e dëshirën. Po inshallah e ka talentin dhe inshallah bëhet. Po do të thonë që fëmijën përgjithësinë më ia imponon nëse nuk e dojnë, apo kupton? Edhe ai realisht e don atë punë, do të thonë po është shumë herët flitet për ta se është, do të thonë janë shumë ushtre edhe çka ndodh pasnej është diçka që s'mundem e ditë, por realisht e kam qenë vetëm do të thonë që e do ka, do të thonë dëshirën, kënaqësinë të luaj me
se si fëmijë dësh me pas dëshirën, pasionin me u knaqsh me futbollin, pastaj gradualisht me kohën është vjen i moshë që ai për futbollin apo ai për diçka tjetër, por sado qoftë nuk hum kur gjë sepse realisht, domethënë arrin domon që të jetë më i shoqënuar, më i dashur edhe i kupton gjonat më mirë, më thonë dyrisht. Zakonisht djemë të jënë të lidhën me babën, po kryesisht me nanën. Vajzat janë kërë 100% të lidhën me babën. Ashtë e ditë më tonë mungesën sa e ka, dhe më tonë edhe ashtë ma tepër së është e vogël, edhe të farë mungesë e ka kur ma shumë thuja je këto gjatë javës në fushë, sësa që je në shpet. Po, ma herët e kom dëgju kur kanë thonë vajzat janë të lidhën shumë me babën, e tash po e vërtetoj edhe vetë. Për shkak se ndoshta grua ja është gjithë kohën me të, ndërsa momentin që kthehem në banesë vetëm dëshiron të jetë me mua, të luaj me mua, e kem edhe disa topa, aty e merr topin me luaj, ja le ato pse më pëtu për të java. Bash pëtu me java po, ba. Jo. Më po prap është shumë e lidhur me mua edhe është një pike dëpë të jemi atash këto momente vojza jam për shkak se edhe gjithë kohës për bjen me qenë vete edhe në kur përshkojnë grumbullime është e pa mundën se i kemi pajisit e klubit ne që duhet të kemi gjithësysh veshën grumbullime edhe është e pa mundën me tonë me dollë për e banese me unisë për grumbullim duhet me dollë me tesha civil pa. Që mos ta kuptoj edhe tash e kupton se po e veshën ato tesha të klubit e din që nuk do kthehen. Edhe fillon të çojmë erë. E duhet dalë me tesha civil, ti marr ato me vete. Edhe si ta bëj kupelen gati, ma mban bav Zvicra. Kështu që e di domethënë që shpesh herë domethënë ndonë kom kujdes se do mos valigjen e largoj para prakë. Po ndonë do të më lënë në kerr, që në mëngjes kur dal mos më shoh që po dal me çont se e din që nuk do kthehen. Dhe t'jeni shumë të rëndësishëm për pozitat ku i keni e për vendin ku jeni. Kisha dash një mesaj dhe me tonë për juve, aq ma te për dhe me tonë për generatat e reja cilë të fakt e dojnë futbolin, po një në nanë minëzit presin liberalizimin e viza për një janarit dhe me ikë për Kosovës. Kisha dash një mesaj që pëse bi gjitha, sa do që edhe ju keni pas mundësin, edhe keni pas mundësin për me dalë për me lujt në një vend tjetër, po mbi gjitha është ka qenë primare shteti juaj edhe Kosova juaj. Kështu që një mesazh për juve dëve, më tonë për generatat e reja që mos më largu për Kosovës, më shku vizitor kudo, po më këthy prap në vendin e vetë. Po, në ata që luajnë futbol, më nëjë, profesionist ashtu, më thonë të liga ju në profesionale, nuk e besoj që e zgjidhen rrugën, më shku dhe më thonë jashtë Evropi, sepse ti që atë na kushtin shumë të mirë atash së mos futbolën. Këtë që a dojtë me bosh, me fokusu, në punën që e bojnë, me dash punën që e bojnë edhe me punu, jashtë zakonisht shumë, se vetë me punë arrijet, drejt e suksesi, edhe që tash është shumë e elitë. Por atë që nuk janë lidhë me sportin, edhe besoj që kanë dëshirë tash, së do mos në vendin tonë e këna po tash edhe pa liberalizim, dhe me thonë një nikë shumë njerë për vendit, edhe menoj që ka disa shokë të mi, dhe me thonë që një paka shumë, kanë shku ka menu që i shangë të Gjermania, së Zvicra, si që kanë atje. Po të presin me dur të hapë. Po realisht mene që i pun ka dhe këto, po dhëtë me dash me punua, po këpëten, se se cilë e... Po sigurisht në ashtë edhe... Këtu e në pjesë edhe në ashtë edhe shtetit, dhe me thonë, në ashtë ka me pas... Po një rini ma të mirë të kontribuaj ma shumë këtë pjesë, sepse realisht... Nëse nuk investohet, se nuk bëhet diçka, dhe më thonë, mujna me u prejnin, dhe më thonë, kjo është shumë e keqe. Na dje që njëm për moshën shumë të rejtë, dhe më thonë, që e kemë në njënin për gjithësi. Thaq? Po, në aspektin sportiv, në aspektin e futbolet, më thonë, lirësht që në qësë dikush e me ndonë me dalë jashtë, me ndoj që nuk është edhe zgjidhje duhur, për shkak se edhe kjo vend i unë pas pranimit në instancë në UEFA në FIFA, janë hopë shumë rrugë që po vinë shumë ekipe, shumë menaxhera, po për cilën e ligën tonë, po për cilën e futbolistat tonë. Edhe duhet vetëm me u fokusu të puna, të angazhimi, që të japin matë miren për i vetës, për me arrit një qëllim. Edhe në qëfëse mujna me dollë jashtë vendit, mirë po asës edhe atje nuk në presin që tojnë me lullë andore edhe t'i kemi gjithasenet e sigurume, sepse edhe atje po që se shkon
jashtë ta sportit, shkam për me në siguru një jetë matë mirë, me ndoj që atje duhet me punu njëjtë, për shkak se nuk është atje si shkojmë, kanë më nejë porët e dera dhe me reporët i s'ki nevoj me punu. Është një gjë që ku të shkojsh duhet me punu, edhe në këtë vendin tonë ko vende për me punu shumë, vetëm për që se dëshërën me punu, dëshërën me arrit diçka, është mundësia shumë e mirë edhe në vendin tonë. Po që se ki mundësia vendin tonë, atër nuk ka arsye për me lëshu vendin, duhet vetëm punë, sakrificë, angazhimin matë madhë që ki prej vitës duhet me e për me arrit qëllimin që ki. Dyve për drejtona, se shpesh herë dhe më tonë, kur t'hup një doj, dhe është ma tepër, kur vime shikojmë stadion, pëtojmë sonë të nuk paten fat. Duhet me pas fat, pa tjetër që me shku loja? Po, nga njerë mënoj që për cilë dhe fati, momente caktume, dhe më tonë, po jo është derë, është puna që e bënë, se punën që e ka bo balkoni, ose që shama për morëm nuk është fat. Është punë e vazhdueshme që është bën në klubin. Do të thonë se është investuar ose llapi ose drita, do të thonë është plun punë e vazhdueshme që është bërë dhe fat është një ndeshje, s'mund me kon çdo ndeshje. Se balkoni vonë që dy herë është kualifikuar në kështë fat, është punë e tyne dhe merit, do të thonë lojtarëve, që ata tyne që janë trenera, do të thonë që e kanë bën një send, do të thonë të madh. Fat ndoshta është ndeshja e mbrojtshme nëse se kanë pas ditën ose në momentin e caktuar lojtar individualisht ka shumë me zgjidhje stotën se konfati me ta. Edhe pse dëshira nësha është më e madhe se lojtari që ka upse ka kërkosh, po këtu jemi domethënë që. Kur jemi bashkë këtu me dy pa marr parasysh se çdo klub të futbollit apo të çdo ekip futbollit në Kosovë unë respektoj. Çdo ekip domethënë jo mundu gjithmonë me përkrah, edhe në atë kohë, edhe këtë kohë, edhe tu e marrë parasysh mundon, a shpesh edhe me gjithë vetën edhe në stadion, ndoshta ndonjëherë edhe trupiskat, ma shumë se sa që duhet, po unë po du një respekt, jashtë zakonisht të madhë për gjithë ata cilët fakt janë shtytësit kryesor në gjithë klubit futbolit. Unë e di që klubet kanë cilësinë dhe kanë të arriturat kërë ki njerës edhe mbrapa tëve që të qëndrojnë edhe ashtë ma tepër që t'japin motive dhe përkraje dhe gjithë shkapin. Kom pas fatin dhe më tonë fillimin e Balkani dhe më tonë me Cimen Construction, me qenë bashk me to. Shpesh herë, unë e di qëfar përshkushtimi, qëfar dinamike ka pas për Balkanin në atë kohë. Kështu që nuk ka gjumë atë bukur kur e jep gjithë shkapin, po mbi gjitha e merë edhe për gjithë kërë lojtarëve. Ju dytë, i qalla fati nuk ndalët asë një minutë, asë një sekundë, e keni shnetën në spari, edhe nuk e keni lëndimin, dhe mbi gjitha që lëndimet jonë sidomos shumë vështira, edhe që ma tepër, që janë pa përbalushme, sidomos për juve. Sepse nëse lëndoni ju, e di që nuk është vish mungesat e ekipi, sa është përgjithsi e madhe që farë stresi e ka dhe komplet familia. Për shkak se, deri sa në varësh, krejt gjithka prej juve. Knaqësi e madhe, sepse diskutum dhe tema që... I kom jashtë futbolit pak, pak emocionu se disa gjona, kështu që si na mësu, na mësu direkt në temë për futbol. E shumë interesante që kjo bëjt prej e pytja e fundit, mare. Qështë do këtë kur për shamull në emisione sportive, eftojnë ljabin edhe në nëzena me folë për futbolin? Zakonisht ka ndodhë kur pa është kampionati botëror apo ndo një gore dhe tash kur po ftuar. Ljabi, na jetëm të vljabi, ljabi po shkon dhe me thonë në që kom lidi me futbolin, në shkoj edhe në zena, në qajt dhe thonë të pol të ushtu i barabar me të rinit dhe shë krejt. Që shë do këtë? Po jo, me thonë drejtën, realisht nuk është foj i ju, shambull që se së që le ka më shpe shprej mendimin tënë, kur në moment që tiren, realisht dhe me konë njerës saktum, njerës që ka për futbolin që morin vesh për një analizë sakt ose me fuqe dhe realisht unë nuk i shumë detaje shumë me njerës që si qenë me futbolin, apo kupten, po disa dhe më thonë edhe i në debatet, disa i bojnë edhe për... Disa me bo shumë. Disa me bo shumë, se kërë më bëjmë një emision me odhe i stonë në shumë, apo kupten, që nuk kam bëj kur gjema atë punë, edhe pse ajo është mendimi atë personal për një sport caktumë, ose për një djetarë caktumë, amë ato analizat detajumë, dhe më thonë me ne që duhet shumë në Angli ki letarët më të mirë që kanë qenë ishtë që analizojnë në detaj, apo këpëtën. Që së më në me shku dhe një këngëtarë me ta, nuk ka shumë. Tek pjesa e fundit është një sfidë mes juve të ve.
Pjesa fundit është një smit mes juve dheve. Quf, zhredh, hajde të ulësja jeme. Quf, zhredh, të ulësja jeme. Olio, une kom pjesën me guzonin, këtë anën tjetër, po, ti bal për balin e dytë tjeni. Ju dytë, këto momente i keni 5 minuta, njëni tjetër, qka ju dënë lëshka e zemrës me vetë njëni tjetër? Dhe të rinë bashkë. E po, e problemi që me najtë bashkë, po, no, për shikuesit nuk e din që ju rinë një gjithë dhe bashkë. Kështu që shikuesve, ju interesant dhe me thonë, aj debatin ndërshëta që shpesh herë e bëni jo. Me zveti? Me zveti, po, tash, që ka dush ti mundesh me pyt, qoftë për futbolin, qoftë jashtë a futbolin, pa më kresin. Njëjtën e ka dhe rolin kë, edhe kë e ka drejtën dhe me thonë që një pytje ti, një pytje kë me bolin, me thonë, për ju vëdove. Kështë që është një svit dhe edhe... Pja pojti një pytje se... Okej, unë apë, unë për ju, këto jam. Ashtë i lirdoja të nejrë maj mirë shqiptarë, se e shumë stadion, të nejrë i vetë. Pas diskutuat aja që Iliri është presori për momentin është bëndshëm treneri më i mirë për shkak se flasin në suksesit dhe trofeet e tina që ka fitu. E jashtë a futbolet është një njëri shumë i mirë që gjitha suksesin e vetë që e ka në fush ajo ana njerëzore e tina janë dimanë që ta ngritë dhe një nivel shumë atë masë që është vetë me suksesin fush. Rola e këtina, a? Po, një me një dhe vetë. Se fërë. Ishke s'ke. Që fa mendimi ki për trenerin të herë batatina? Po, mendimi të jone këtë trenerin batatina e kom posë, dhe më thonë... Se ke posë dhe trenera, ta është një... 4 vjetë, dhe më thonë, e kom posë trener. Menoj që, dhe më thonë, ka bo shumë për futbolin, dhe më thonë, për gjithësi në Kosovë, po edhe për lapin, dhe më thonë, është, ka bo dhe... Dhe më thonë, duke njësë dhe për infrastrukturës, dhe më thonë, që e ka bo një... Dhe më thonë, menoj që stadioni jonë është, stadioni e lapin është tereni maj mirë në Kosovë. Menoj që e ka guximin edhe, dhe më thonë, ka qitë, dhe më thonë, shumë lejtarë, dhe më thonë, edhe në pa, që ty në është edhe Mirdin Doku, Valmir Veliu, Ali Dema, e shumë lejtarë tjerë, menoj që është një trener me goditëzim shumë të madhë, që e provanë, dhe më thonë, sanë e treja, dhe është, dhe më thonë, për trenera më të mirë në Kosovë. Tash, pyetja jeme që po du me të abo, a menoni që njësmet më një shikon meritat, dhe më thonë, për këtë Balkanin që jo për këto rezultatët, po që është ngritë, më thonë, e nivellet e tashkuar, dhe më thonë, ndjesë që edhe Ismet e ka qenë atje për një kohë. Po pas një diskutim edhe treneri Ismet ka merita shumë mlo, për shkak se bëjë më thonë lërështë 80% apo 90% e ekipës vitit kalume ka qenë ndërtume nga treneri Ismet, për shkak se gjitha transferet që kemi shku në kohën kur ka qenë aje edhe ka qenë kërkeset tina. E në ato momente kur ka qenë trener Ismeti, në shumë analiza, në shumë sene që i kina bu bashkë, ka thonë që kjo ekipa që ndërtu tash e Ballkondit nuk ndërtu vetëm për nivelin e Kosovës, mi për është ndërtu me po sukses edhe nga ora europiane. E tash mas 3 vite gjys, po del që e ka posë shumë event që kemi arrit sukses e jo vetëm nga ora vendore që kemi dyrë kampion mirë, po edhe nga ora ndërkomtore kemi arrit shumë suksese. Pas një diskutim, ko me rita shumë bloja dhe treneri Ismet në këtë suksesin tu. A dhe thash? Tja që një pytje pak se... A tu me... që kënë ma të zezo. Cili është ekipa që ke posë mas shumë të suksese edhe ke kalu mas mirin në këtë vendin të në Kosovë, në ekipe që ke lu dhe i tash? Po, të thëmë rritë, formën më të lartë dhe më thëmë që e kom posë, dhe më thëmë ka qenë tek klubi futbolistik, ishë hysi dhe më thëmë që ka qenë,
domethënë ka qenë kom kom qenë për 5 vjet aty dhe ka qenë domethënë kulmi i formës tëmë dhe mendoj që ka qenë forma ime më e mirë në atë kohë në 70 për shkak të domethënë moshës së tretë që kam pas. Lab au kryo. Okay. Nëse kryet edhe 2 minuta apo nëse doni më kryej krym. Në tonë se më dullim, ja nisi një pini kafe, më labin dullim të sportin këtë vë. Ej, palim derit që man. Palim derit, ke bukur dhe ke e fundit. Dhe si sfit dhe me tonë mes njërë, mes njërë i tjetërit, edhe me provu vetëm pak si gazetarë. Se kena përjetu, edhe është mirë mi përjetu kërë, sepse dhe mi ik pak edhe futbolit, mi ik pak edhe fushës, me përjetu sanet jashtë edhe futbolit. Është të mësishëm e modhe. Palim derit shumë. Palim derit shumë, po që patë dhe shëndet edhe këtë mirat e Zotit, shala veç për të mirat të kohemi bashkaresht. Palim derit. I thëmë qëndrëni bashkë me ne, sepse është koha për marketing edhe njerë dhëtë mi palindru gjithë ata të cilët fakt janë pjesë e imja, janë pjesë e koha vizionit. Pavinit, palim derit shumë që aromen e kafës me hepë në studion e emisionit.